A bisha, hajde. Hajde na merr një gjë me pi. Hajde to vinë shkretit, hajde na merr një gjë me pi, di bim qylit. Vene foton, i kes ma i zdi foton në motër. Erdi pidhi i motrës tate, qifsha rëp në pidh. Qifsha, pse the erdi Amarillo, erdi pidhi i motrës tate. Mu qiu, o qa pidh asha. Oh, oh my God. You're so beautiful. Oh, qa bythën vdek familja. Hajde, byth, hajde, o të bofsha lop, në byth tek si tofsha ndjenjet. Shmash për the dhe karin vdek familja. Qa byth, o kar, se s'besoni ju. Hamër kar me që këtë kamer pidh modrë. O, a, sa të mira. Shma të erdi karin, mja hëngë sha bythën. Një që ajo me gjupë të zia je tjetra. O, shma të erdi karin, o sot. Qa më do TikToku, mu të kap në i pidh të qipë, që TikToku në byth. TikToku karit. Hape, qa më të hapëre? Hajde si na bo bosh, na ka bo holli, o Se i ardhi që kap e fol për macat e për shen, po e rrend vdekmit më shkërdhatëm. Ku di gjënë e kam po e erë, më tha mua, po vjem, tha mua, tha... U ardër doshi, u ta shifsha grun, martën, trezën, natën, kallën, gjyshën, plakën, ta hangsha, pidhin hamburge, të rëpve më pidh, po ti e mashtrus mo ta shifsha, kurve ti s'ke lek me pagujt hotelin, mor motër, shiro, ardër doshi, u ardër pidhi, po ti mjeshin tjetër të filloj prep. U ardër doshi, po ti s'ke lek me arë buk, mor pidh, mashkull të bë poezi, macave, mo ta shifsha, me gru, me plak, me drone, me hall, me teze, ta hangsha pidhin e grus në hamburger, ta pus lapën pidh grus tane, arbër doshi, po të shifsha kurën, po ti fol për maca për shen, ai rren dekmit, më. Unë se kam ditë se shaj, ai rren milingona, ai s'ka i shitë Dek familja, po më thanë, ashtë i djallë i rim, shkoj herë me një, thoshe, se jashtë në TikTok, që rrimë të bajtë. ka rren ilin, më i rren dekmit. Më tha mu që ky, a di dosi, më tha mu, apo vjem, të bëj, tha, më bëllop, më byth me kësi të ndjenja. Ne, prit hap live-in ti qes unë foton live-in tem, prit. Jam bëj shaka, i thoshe kërë, se s'jam homoseksual, pa hajde, tha, më bëni llop në byth. I thash i ka kërë se bëj shaka se s'jam homoseksual. Hajde tha më bë llap në byth se ke karin e madh, ta kësha karin, tha mu. Yre pidh rëp që i thash qif sharëp. Ai sa më shkuj homoseksualet në privatere. Se i thash atëherë Lidion Liqës bëj llap në byth e kësi të ndjenjat, kujtojnë korat se jam me vërtet homoseksual. O kara, nuk jam ashtu une. Shkuj në privat legenat atëherë. Më plasi kari sa është mirë ditor, disa po më ha koka karit mu, pidh rëp, pse që e bëne me tall karin duhe. O shoku, nuk ka shaka këtu. Dale që të thush t'jep 9.000 euro, mos jepsh asnjë gjë. Po jepi 2.000 euro i qif sharëp. Thuj çaj ka mundësi. Ku iku aja, hynim live e tjetër.